Me namazin e ikindis dhe në praninë e krerëve më të lartë të bashkësisë fetare islame të Maqedonisë së Veriut dhe Miftinisë së Tetovës, miqve, familjarëve dhe një numri të madh të xhamatit nga të gjitha trojet shqiptare. Sot i është dhënë lamtumira e fundit Molla Mahmud efendi Asllanit, mualimit më të mirë dhe të mirë njohur në botë. Ai është varrosur sot në varrezat e qytetit të Tetovës me ceremoni fetare. Miftiu i miftinisë së Tetovës, profesor doktor Qani efendi Nesimi në fjalën e tij, i emocionuar dhe pikëlluar, nënvizoi se Molla Mahmudi ishte një dhunti nga ana e Allahut të plotfuqishëm për të gjithë besimtarët musliman. Andaj dhe ndarja e tij nga jeta është një humbje e madhe për ne. E nderuara familje e hoxhës ton shumë të nderuar, e muafizit ton, e hoxhës së pazavencuar, e hoxhës që e kishim një nimet, një dhunti të dhënë nga Allahu Gjellëshanu dhe Gjellë Gjellalu, një hoqë të tila do kej mundësi që të kemi, ajo gjithmonë është e lidhur ngusht me iraden dhe dëshirën e Allahu Gjellëshanu dhe Gjellë Gjellalu. Për këtë një hamd, një shukër nga fillësia e zemrës, Allahu Dhul Gjellal, që e kishim në mesin tonë, një hoqë efendi, Molla Mahmud, efendi Asllani. Të nderuar, sot flet puna e hoxhës, sot flet vepra e hoxhës, sot flasin minutat, sekondat, orët, ditët, netët, javët, muajt e hoxhës me prezencën e afizlerëve në mesin tonë. Ne, me fjalë tona, jemi shumë të vegjël, vetëm Allahu din, si gjithmonë, si çdo herë, me mëshirën dhe rahmetin e tij, hoxhë vendiun ta shpërblej me më të mirat e tij, varin t'ja bëj një bahçë xheneti. Amin. Dhe nesër të na takoj në xhenetul firdaus. Amin. Reisul ulema Haxhi Shakir efendi Fetahu tha se ndarja fizike nga jeta e hoxhës së nderuar Molla Mahmud efendi Asllanit është një humbje e madhe për të gjithë besimtarët musliman, sepse derisa hoxha i nderuar ishte gjallë, ne kemi pasur fatin të mësojmë gjithçka për Islamin dhe Kur'anin familjar të nga vet hoxha. Është një humbje e madhe dhe dhimbje e madhe për familjen e rahmetliu, për gjithë besimtarët, për gjitha institucionet tona, por ja që ne të gjithë e dim faktin se jeta fillon me caktimin e të madhët Zot, mbaron me caktimin e të madhët Zot, dhe hoxha i nderuar të gjithëve na ka mësuar se vdekjen e përjetojmë me thënjen e të madhët Zot që na ka mësuar në Kur'anin famlar, inna lillahi wa inna ileyhi raji'un, ne jemi të Allahut dhe tek Allahu do të kthehemi. Vëllezër e miq të dashur, derisa ishte i gjallë, të gjithë ne mësuam prej tij. Na mësoi gjithçka nga Islam. Por diçka e di se tani do të mësojmë edhe më tepër nga rahmetli Molla Mahmud efendiu. Sepse ai në jetën e tij na i la tri emanete shumë të fuqishme, tri shtylla. Shtylla e parë që na e la ishte: muslimanët së pari duhet formsojnë personalitetin e tyre në frymën e Kur'anit famlar. Formsoj familjen e tij të jetoj si pas Islam, dhe në këtë mënyrë të jetë në shërbim të Islamit, besimtarve dhe njerëzve në përgjithësi. Këte e kishte rahmetli Molla Mahmudi në personalitetin e tij, në familjen e tij dhe në shoqërinë e tij. E dyta, na e la emanetin e fuqishëm, se për sukseset të mëdha duhet sakrifice madhe. Molla Mahmudi na tregoi në praktik
se veprat e mëdha, emanetet e shenjta realizohen kur I përkushtohesh realizimit të tyre me të gjitha potencialet fizike, shpirtërore, intelektuale. Andaj Molla Mahmuti ishte I emanetit të tij për të qenë në shërbim të të gjithë neve. Dhe treta shtyllë, vëllezër të dashur, ishte emaneti se me njerëzit duhet të jesh I busqeshur dhe ishte I tillë. Duhet të jesh I urtë dhe ishte I tillë. Duhet të jesh I butë dhe ishte I tillë. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ndryshe, Molla Mahmud Efendi Asllani lindi më 15 mars të vitit 1932 në fshatin Qiflik të Tetovës. Ai njihet si një person I cili për çdo ditë që para namazit të sabahut e deri pas akshamit, ka qëndruar dhe ka mësuar nxënësit në xhami dhe nuk ka marrë asnjë ditë pushim, përveç nga 2 ditë gjatë festave të Bajramit. Hoxha këtë e ka bërë gati për gjysmë shekulli, respektivisht që nga viti 1967. Në vitin 2012, Organizata Botërore për Mësimin e Kuranit Famlart Përmendësh, me selinë në xhide të Arabisë Saudite, e shpalli hoxhën e nderuar nga Tetova si mualimin më të mirë në botë. Pas kthimit nga Arabia Saudite me çmimin e fituar, Molla Mahmud Efendi Asllani konsiderohej si simboli I suksesit të xhamisë së Pashës në Tetovë. Pasi që në duart e ti, hivzin e kanë kryer afërsisht 200 hafiz, ndërsa leximin e Kuranit famlart e kanë mësuar me mira nxënës. Sipas të dhënave nga regjistri I hafizave të Molla Mahmudit, në vitin 1975, për herë të parë kryen hivzin 3 hafiza, të cilët llogariten si përvoja e parë e hoxhës së nderuar. Molla Mahmud Efendi Asllani ndroi jetën mbrëm pas një sëmundje të shkurtër, në moshën 89 vjeçare.